Shumë tiktokera e kanë sy asambleve. Atë shka i menja ty me thonë, hajtë kandidoj edhe në për asamblej, si nëse kom ditë, atë po pagushin ka gjamir. Një 700 që për dilke që të dikon. Me pas ditë kishë në shkollë dhe vetë. Veç i kom 3 puna, se në ven kisha... Po teatës ki me shku çdo ditë? Po s'ka lidhje, pa marrë parasysh, vish mos më jep vetit ma shumë obligim. Se në ven kisha apliku. Jo, hajgarë për ta më puna. Ja nisa me të besu. Jo, s'jem kështu ka politika heq. Jem ka gjallarë. Ata që kanë hi veç suksesi uraj, edhe inshallah po bëhet një Prishtinë, një Kosovë më e mirë. Për ndryshe, ndoshta nuk e ka ndaj punë tjetër, edhe përveç TikTokut kam vendos me hi edhe në një pjesë pak më të gjanë. Edhe suksese s'kam qka ma shumë me diskutuar. Jo, po më intereson se qysh e menon, për shembull ti se që bën TikToka vet, dhe qysh atë shkon kështu në herë menja ose nëse të ka dalë dikush a ke thonë ku a vjen qysh. Kom thonë kom ja e votën. Po kom pa plot edhe prej rreth i shoqënisë tam që janë asambleista këtë vet. Edhe votën po se po qysh tash më herët, nështë janë kun veç në pjesën e TikTokut edhe ka nevojë për një punë tjetër, po inshallah veç me men atë punë. Apo kupton se do në për shembull bëj TikTok, po i kam edhe 2 puna tjera, s'monët më thonë dikush për shembull të s'ki lidhja, bëten se ti merresh veç me TikTok, je non-stop TikTok. Ti non-stop më shan TikTok, po unë jem të punu non-stop për tjetër çka. Kështu që nështë kam pas qaf me pa vetën në një fushë tjetër, edhe tash këta trinjt janë fokusu këgja shumë ka politika edhe me studime, kështu që të shohem çka do bëhet. Nëse ta kish lyp, sa e përmend edhe shoqni, nëse ta kish lyp në kush na ide për TikTok, po që është të kandidu për asamblej, çfarë ideja u kishë dhënë? Çka ju kishë thonë bën e çton se na shta dhezë të shohin më shumë njerëz. Varet se prej cilit vend vjen, për shembull kom pa prej komunave të ndryshme, edhe ndaj problematik për shembull që ka këgja të madhe çaja komun, i kisha thonë bëni një video të që ky vend edhe tu i kena mundu me rindërtu qëtë pjesë, ose për shembull në Prishtinë kena mundu mu hek që ke kolon se na lodhe. Qështëja kisha jap najtë si farë la ideje që është për të mirën e krejtve. A për vren që je kom për asamblejiste me kandidu? Ja. Ti ta pas ka vro synin të defektet Prishtinës. Po ma kam vro synin, po menoj që jam e re dhe nuk e kam kapacitetin qaq të nalë sa për me i menu sanet për krejt popullin tonë. Ka njerëz shumë ma të lartë se unë, edhe me vite përvojët punës ma shumë se unë, që i din ma mirë këto punë edhe mujnë me ratu ma mirë se unë. Le të zgjedhin ata. Po, unë e këto veç po rri po pres, zbohet mirë, duhet me ja therë na i kam. Ka po dojnë, kuptëm ja therë se si kam lërë me krye emisionin, të veç po delë diçka tjetër. A ke menu në herë me dollë jashtë? Jo, kur, e kur e ke dhe ke. Tash një mami babët kallzojnë ata të tabuti ku e ka dhe me shku? Ja, ani që shumë kanë ma të voglën, s'ka shansë, dhe me thonë, veç atë në shpe. Zdojnë me më pa jashtë. Nuk e paske kështu, nuk të ka shku në herë në përmen me shku dikon me jetu jashtë Kosovës? Jo, s'moj, nuk moj me paramenu vetën në një shtet komplet tjetër, në një kulturë kejt tjetër, me mësu gjuhën, nështë ta punën prape bëjt njëjtë, po nuk janë sanet njëjtë, nuk janë trendet njëjtë. Ndryshe për shembull lyjna këtë, ndryshe lyjnë jashtë, ndryshe për shembull gatuj këto shem detet, këtë kanë qef në Prishtinë, domethënë, me pjek peshkun sa ma shumë. Në vend e jashtë kanë qef me lënë pak ma të lakt peshkun. A dhe ndalojnë që të sene, kështu që se di, s'kisha mujtë më përshtat, jem shumë mirë që ku jam për momentin. Kështu që nuk e pas kem plan, po më duhet pas kam me shkuar një periudhë që pas kem të pa të sajde, veç që thojnë këta zoti mos e baf, më martu dikon jashtë, s'ki qorën pas shkuar. Ja. Asa to jo. Ja, s'ka shansë. Këto e kam kështu të perime që nuk isha shku kër jashtë.